Surja e Shura Mekase 53 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin Allahut të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit Ha, mim, Ain sin, kaf Kështu Allahu i plot fuqishmi, i urti, të frymëzon ty o Muhammed, ashtu si që ka frymëzuar edhe ata para teje. A ti i përket gjithë shka që gjendet në qiej dhe gjithë shka që gjendet në tokë. A i është i larti, i madhërishmi. Qiejt, gati sa nuk të shahen nga sipër për i madhështisë së Allahutë. Ndërko që engjit, lavderojn e falenderojnë zotin e tyre dhe kërkojnë falje për ata që janë në tokë, me të vërtet që Allahu është falësi dhe mëshirë ploti. Allahu është mbi këqyrës mbi ata që zgjedhin mbrojtës përveç ti, ndërsa ti o Muhammed nuk je kujdestari tyre. Dhe kështu pra, ne eftëm të kemi shpalur ty një kuran në gjuhën arabe, për të paralajmëruar popullin e mekës dhe ata rrethësaj, për ti paralajmëruar ata për ditën e cila do të vi me siguri, kur të gjithë njerëzit do të tubohen disa në gjenet e disa në gjehenem. Si kur të donde Allahu, do t'i kishtë bërë të gjithë të një besimi, por a i pranon në mëshiren e vetë këtë dojë, kurse mohuesit nuk kanë as mbrojtës, as ndihmës. Val, a mos zgjedhin ata mbrojtës tjetër përveç ati? Sigurisht vetëm Allahu është mbrojtësi, a i i njallë të vdekurit dhe është i fuqishëm për të shdo gjë. Për të shfardo gjëje që ju të diskutoni, fjala e fundit i përket Allahut. Ky është Allahu, Zoti im. Un te ka i mbështetem dhe te ka i kthehem i penduar. Krijues i qiejve dhe i tokës, a i ju ka dhen bashkëshorte nga vetja juaj për t'ju shumuar, si edhe bagëti në qifte. Asgjë nuk i shëmbëlen ati, a i i dëgjon të gjitha dhe i sheh të gjitha. Te ka i janë qelsat e qijejve dhe të tokës A i jazë mjetet e jetesës kuj të doj Por edhe ja pakson kuj të doj Vërtet, a i është i gjithë për qdo gjë A i ka urdhëruar për ju atë fe Të cilën të zbuloj ty o Muhammed Dhe që padi urdhëruar për Nuhun, Ibrahimin, Musain, dhe Isain duke thënë që ndroni në fene drejt dhe mos u përçani në të por për i dhujtarët është e rënda jo në të cilën po i fton ti Allahu zgjedh për këtë fe këtë doj dhe u dhëzon drejt saj këdo që këthehet tek aji me pendim Si do qoft ata u përçan mi distyre prej smires vetëm pasi u erdi djenia dhe si kur të mos kishte para prirë fjala e Zotit tëndë për shtyërje e dënimit deri në një afat të caktuar, ata do të gjukoheshin me një herë. Edhe ata që trashguan librin më pas, dyshojnë thellë në të. Andaj, ti thirru dhe bëhu këmbë ngullës ashtu si që je urdhëruar. Mos i ndiq e pshet e tyre dhe thuaj. Unë besoj që do liber që e ka shpalur Allahu, dhe jam urdhëruar që të gjykoj drejt midis jush. Allahu është Zoti ynë dhe Zoti juaj. Veprat tona janë për ne, e veprat tuaja janë për ju. Midis nesh dhe jush nuk ka kurfar far mos marrveshjeje. Allahu do të na tubojë të gjithëve dhe tek ai do të kthehemi të gjithë sa për ata që polemizojnë rreth Allahut, pasi i janë përgjigjur ati, Arsyetimet e tyre do të jenë të pavlefshme te Zoti i tyre. Mbi ata do të bjerë zemrimi i tij e do të dënohen ashpër. Allahu është ai që e ka shpallur librin me vërtetësi dhe drejtësi. E si do ta di e ti që ndoshta dita e Kiametit është afër? Kiametin kërkojnë të shpejtojnë ata që nuk besojnë në të, kurse ata që besojnë, kanë frikë nga aji, dhe dinë se është plotësisht i vërtet. Pa dushim, ata që kundërshtojnë për ditën e kiametit, janë në një gabim shumë të malë. Allahu është i mirë me robrit e vetë, dhe i jep begati ku i të dojë. Aji është i plotë fuqishëm dhe i pushtetëshëm. A ti që dëshiron shpërblim në jetën tjetër, ne do t'i ashtojmë ja atë. Ndërsa a ti që dëshiron shpërblim në këtë jetë, ne do t'i apim pjesë prej saj, por a i nuk do t'ket pjesë në jetën tjetër. A kanë ata idhuj të cilët u kanë saktuar një fej që nuk e ka lejuar Allahu? Si kur të mos kishtë e qenë fjala e vendimit të më parshëm, ata do të ishin gjykuar me një herë për keqëbërësit është përgatitur një dënim i dhemëshëm. A të ditë, ti do t'i shohësh keqëbërësit se si të për atë që kanë fituar, ndërko që ndëshkimi yn do t'i godas me siguri, ndërsa ata që kanë besuar dhe bërë dhe të mira, do të je në kopshtet e mrekulueshme të gjeneteve. Ata do të kente zoti i tyre qëfar të duan. kjo, është dhurata e madhe. Kështu i gëzon Allahu robrit e vetë, që kanë besuar dhe që kanë bërë veprat të mira. Thua ju, për këtë, nuk kërkoj kur farë shpërblimi tjetër prej jush, përveç respektit për mua, për hirë të fare fisnis që kemi. A ti që bën vepër të mirë, ne do t'ja shtojmë shpërblimin. Allahu me të vërtet është falës dhe shpërblimin mirë njohës. A thonë ata, a i, Muhamedi a.s. trilon gënjeshtra për Allahun, po të donë dhe Allahu do të avulloste zemrën të nde, Allahu e shkateron të pa vërtetën dhe e forcon të vërtetën me fjalët e veta, a i e di mirë që në zemrat e tyre. A i, e pranon pendimin e robërve të vetë, i falë gjunahet, dhe i di të gjitha qfar punoni ju. A i, u përgjigjet lutjeve të atyre që besojnë dhe bëjnë veprat të mira, e u jep edhe më tepër prej së vetë, kurse për mohuesit do të ketë dënim të ashpër. Si kur Allahu t'i shton të mjetet e jetesës për robërit e vetë, ata do t'ambushnin tokën me mbrapshti, por a i u jep Me mas, sa dëshiron, sepse aji i njeh dhe i sheh mirë robri të vetë. Êshtë aji që e zbret shiun, kur ata kanë humbur qdo shpresë dhe përhap më shirën e vetë. Aji është mbrojtësi i vërtet dhe i denji për falenderim. Një prej shenjave të ti është kriimi i kjeve dhe i tokës, dhe i qenjeve të gjalla që ka shpërndar në përto. A i është i fuqishëm ti tu boj ata kur të doj. Qfar do fat keqësie që ju godet, është si pasoj e asaj që keni bërë vetë, por a i falë shumë. Në këtë tokë ju nuk mund të shpëtoni ati, sepse veç Allahut nuk ka tjetër mbrojtës apo ndihmës për ju. Një pre shenjave të ti, janë anijet e mëdha që lundrojnë në det si malet. Nëse a i do, e që të son erën dhe ato mbesin të palë vizshme në si përfaqen e ti, detit. Këtu ka shenja për qdo këndë që është i durueshëm dhe mirë njohës. Ose, a i mund t'i fundos anijet për shkak të gjunaheve që kanë bërë ata. Si do qoftë, a i falë shumë. Leta din ata që vënë në dyshim shenja tona, se nuk kanë ku t'i shmangen dënimi tonë. Qdo gjë që ju është dhënë juve, është vetëm kënaqësi në jetën e kësaj bote, por shpërblimi i Allahut është mëj mirë dhe mëj përherëshëm për ata që besojnë dhe mbështeten te Zoti i tyre. Për ata që ruhen prej gjunaheve të mëdha e mbrapshtive dhe që kur i zemron dikush falin. Për ata që i përgjigjen thirrjes e Zotit tyre, e falin namazin regullisht dhe këshillohen për punet e veta me njëri tjetrin. Për ata që ndajnë lëmosh prej asaj që u kemi dhënë ne. Dhe për ata që kur i godet ndonjë padrejtësi e madhe, i bëjnë qëndres dhe marrin hak. Shpërblimi për të keqen është i njëjtë me atë të keqe, por atë që fal dhe pajton e pret shpërblimi i Allahut. A i, në të vërtet, nuk i do të padrejtët. Për atë që përgjigjet, kur jeshtë bërë një padrejtësi, nuk ka kur farë qortimi ndajti. Qortimë, ka vetë të mkundër atyre që u bëjnë keq njerëzve dhe që pa të drejtë mbjellin nga të resa në tokë. Për ata, ka dënim të dhemëshëm. Kush do që duron dhe fal, ta di se në të vërtetë, këto janë nga veprimet më të virtyt shme. Për ata që Allahu e shpijen humbje, nuk ka mbrojtës tjetër përveç ti. Ti do të shohësh se si keq bërësit kur ta shohin dënimin, do të thonë. A ka ndo një rrugë për të këthyër? Ti do të shohësh se si do të përbalen me zjarrin, të përullur nga poshtërimi dhe duke parë ti me bishë të syrit. A ta që kanë besuar, do të thonë. Me të vërtet që humbësit, janë ata që kanë humbur vetë vetën dhe familjen e tyre në ditën e kiametit. Me të vërtet, keqë bërsit, do të vuajnë një dënim të përherëshëm. Ata nuk do të kenë asë një mbrojtës që do t'i ndihmoj në vend të Allahut. Për ata që Allahu e shpije në humbje, s'ka kurfar farë rrugë e shpëtimi. Për gjigjuni, thirje se zotit uaj, para se të vijt dita, të cilën Allahu nuk e këthen më. Atë ditë, ju nuk do të keni kurfar strehimi dhe nuk do të mund të mohoni. Nëse ata kthejnë kurizin, dije se ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed si roj për ata. Detyra jote është vetëm që të kumtosh. Kur ne i japim njeriu të shijoj mëshirën tonë, a i i gëzohet asaj. Por nëse atë e godet ndë një e keqe për shkak të asaj që kanë bërë duart e ti, atëherë a i bëhet mos mirë njoho si vërtet. I Allahut është pushteti mbi qijet dhe tokën. A i kryon që farë të dojë, a i i dhuron vajzat kujtë të dojë e djemë kujtë të dojë. Disave u dhuron të dyja gjinit, djemë e vajzat e këtë doj e lë pa fëmi. Vërtet, a i është i gjithë dhe i fuqishëm. As një njeriu nuk i eshte dhën t'i flas Allahu, përveç se me anë të frymzimit ose pasperdes, ose me anën e një kumtuesi engjëli të dërguar me lejen e ti, për të shpalur vullnetin e ti. A i, me të vërtet, është i lartë dhe i urtë. Dhe kështu, ne të kemi dërguar ty shpalje me urdherin dhe vullnetin tonë. Ti më parë nuk e ke ditur se shfare është libri e asë qështë besimi, por atë, kuranin, ne e bëm dritë me antës e cilës u dhëzojmë këtë duam nga robëri tanë ti me të vërtet u dhezon në rrugën e drejt, në rrugën e Allahut, të cilit i përket gjithë shka që ndodhet në qiej dhe gjithë shka që ndodhet në tokë dhe vërtet, tek Allahu këthehen të gjitha që shtjetë.